Banorët e Thethit kanë zhvilluar një protest të cilës janë bashkuar dhe të rinj turist, të mbritur në këtë zonë turistike. Shkak i protestës është bërë mungesa energjisë elektrike, situatë e cila vijon prej vitesh dhe nuk po nje asnjë përmirësim. Për pronarët e bujtinave është absurde të zhvillosh turizëm me generator, ndërsa edhe pse kjo zonë ka numrin më të lartë të apasionuarve pas turizmit malor, ato lën review negativ në sistemet e prenotimeve, duke shfaqur si problematik mungesën e energjisë. Tani si kena fillu sezonin, nuk funksionon as gjë, edhe vetëm me gjeratora e na ty punua, nuk është e pa mundur, sepse vetëm për këtë muajnë si kalum, kena prish pajise mbi 2000 lek, flas për vetin biznesin tem. Po të shofsh, vetëm klikoni të çdo guest house, komentet ose reviewt negative janë për arsye të energjisë elektrike, për arsye të rrugës, për arsye të meturinave. Ne na duhet aty që paguim paret, na sjellin produktin. Përveç imazhit dhe problemet që shkakton largimin e turistëve mungesa energjisë, problem tjetër mbetet, që edhe atëherë kur ka energji, është aq e dobët sa dëmton dhe nxjerr jashtë funksionit të gjitha pajisjet elektroshtëpiake. Kështu, çdo vit ata kanë kosto të larta ekonomike për të cilat nuk i përgjigjet OSHE-ja. E gjitha pajimet e mia janë shkatrue, me televizor, me lavatrice, me frigorifer, me gjitha, edhe gjithë ushqimet më kanë shpërdam. Vin njerëz aty për 1 ose 2, 3 ose 5 net, edhe ditën e nesërmen çoni ikon, se thonë se ne nuk mundrim pa drita. Ata thanë se do të padisin në SPAK përgjegjësit e kësaj situate. Unë në vërtet jam me gjithë disa miq të tjerë, jena që çështën ta çojmë në gjyq, edhe njëkohësisht paralel ta çojmë edhe në SPAK, sepse kjo është vetëm një rrugë, sepse nuk është hera parë që ne protestojmë, nuk është hera parë që ne ngrejmë këtë problem përpara politikës. Një grup të rinjsh nga Spanja kanë mbritur në Theth. Ata janë mrekulluar me parajsën natyrore, por kërkojnë që të zgjidhet problemi i energjisë elektrike, pasi nuk arrin të karikojnë as celularët që të kenë mundësi të bëjnë foto, si kujtimi një udhëtimi kaq të bukur. So we are a group of tourists. Ne jemi një grup nga Spanja. Unë dhe shokët e mi mbërritëm këtë mëngjes, por ishte shumë e vështirë, pasi mungesa e elektricitetit na la në pritje. Kur erdhëm nuk mundëm të karikonim telefonat tonë. Vetëm mikpritësin dhe ai më tregoi për këtë situatë dhe mendoj se kjo gjë duhet zgjidhur. Ne na pëlqen shumë vendi, por mungesa e energjisë na shkaktoi probleme telefonat dhe për t'u lidhur me recepcionin e hotelit. Ndjej keqardhje që në një zonë kaq të bukur nuk mund të shfrytëzohet në 100% e saj. Thethi është një ndër zonat turistike që prej vitesh kanë tërhequr mijëra turistë huaj për bukuritë natyrore dhe vlerat e trashëgimisë që mbart, por edhe pse një pasuri natyrore. Për banorët e zonës asnjëherë nuk është vendor për të rregulluar diçka, pasi sot e kësaj dite, Thethi vuan mungesën e energjisë elektrike.